E dyqysh nave ke marrë, s'po ti ç'më thon. E pse juve ke marrë? Unë jam një shlirë. Ti nuk t'ka arë marrë, hajde të regom pse ty t'arë marrë, fillimisht mandej ti për eksperiencën tënde. Pse ti ke marrë? Një herë kur Me valzu para shokëve, para shoqeve, po qashtu, me këndu, tha, me aksru pak se videoklipi është aktrim. Po. Një herë unë vike pak marrë, që me thonë, edhe tani kur, që me thonë, Bobi dhe mamë me prendret, unë më thëjshin sensor, veç është një videoklip, nuk më s'ti vjemë rrëheq, tani e ju një shlirë. Po për ty, qysh ka qenë ti si pa marrë edhe e shlirë? Qysh ka i për ty? Ka qenë shumë mirë, edhe a jam gëzu që e këmpa me shuqnit, klasës, me arsimtore, shumë mirë. Me gjithës është hera e parë që shkoni në studio, e në qizoni, është videoklipi parë, ju me muzikë me erëni prej 4 vjetë. Pse ju pëlqen ka shumë muzika? E kina zemër, na flenë në shpirë. Se ti që me thë kërëna këtë dvugla, di që shumë i të qumë këmë, edhe e tjetër këmë. Kënë e këni ngu mas shumë të, kënë e emitoni mas mirë? Dhurata dorës. Dhurata dorës? A i dhe një kënë krejt dhurata dorës? Ma herë që ka po dhe ju, ama tash që pëqet. Cilë në kënë ju pëlqen mas shumë të që ma kështë këndu pak shtu shpejt? Mi amor. Hajde. Mi amor, ti pëndesh para ki jo mi amor, për mu je vetë mi mi amor. Po vje me mu, po vje me mu, se vështu të du. A po vje me mu, po vje me mu, po vje me mu, se vështu të du. Sigurisht ju besoj du të realizoni dhe projekte tjera muzikore, për çka edhe jeni duke punu? Po, jina dhe të punu. Jina të bo dhe një kong tjetër. Po që është reagur shuk të shoqet kër e po në videoklipin që ju veq e keni bo dhe kongën? A ju ka pëlqy kër e kam po? Po, thëjshin u qërë që pas në dole në apetin u gëza ishin që me thonë kër e shëshin vejten. Kër e kam po edhe vejten në videoklip? Po, edhe neve edhe vejten kër e kam po. Po ta është ju si binjoke, a shkoni ka shmirë me njëra tjetërën a veç kur punoni edhe kur shkoni në për intervista? Ja, ja, shumë i shkujna. Zakonisht motrat kur janë binjoke, thonë gjithmonë që kalojnë shumë mirë me njëra tjetërën. Qa e mënë matë veçanë të raportin e juj? Dhe di kur të bojnë a shambull dhe tyra bashk, a pet i bojnë a bashk. Edhe ka njëherë kur të tina të ledzu se diqka, kjo thë të shambull haqë shko të ndum të vlovit, unë i tham ju se që të dëmërajt me ty. A veshën një gjithë më njëjt? A preferoni me udok gjithë më njëjt? Po, gjithë. Po, a keni shijet të njëjt? A ndodhë me thonë jo, mu po më pëlqen kjo, kisha po shef këto me e blikë. Ka një herë, ka një endo. Jo, vëlla, unë e po du këto, hajde po ma qipin mu. Po, ka një herë.